Si përmarësit e vegjel ishi në fokus të takime që zhvilloj kandidati Parti Socialiste për bashkin VAUNED-s Kristian Shkreli. Gazmir Shega dhe Gazmen Xhejani janë dy si përmarës të cilët aktivitetin e tyre ushtrojnë në Maltezi. Ata thonë se vazhdimisht kanë mbështetur kandidatin e Partisë Demokratike, por këtë herë do jenë për krah Kristian Shkreli. Na ullheqim një firmë ndërtimit Molin e Zi, afërsisht me 10 punëtor, edhe kene kërkesë për ty, zote kryetar. Kryetari Arshëm, ajna demokrat, me shpirt dhe me zemër, ama do na me mbështet Kristiani. Na dojmë pritet me na ul taksat e ndërtimit, me na hap punë sa ma shumë te që na ata taksat që janë hapë Molin e Zi, të na hapëm shtetit tonë. Po gjithsesi ne jemi demokratë si punës, se thonë jo socialistë jo demokratë. Ne jemi me demokracinë, të tonë janë një lloj. Si jo ndo një si me demokraci, si me ja po socialist, ja po gjë demokrat janë ndo. Ne kemi apo pro të tonë. Kristian na kena shok se edhe njohim i fjalë, ne dysha mosha jon. Kristianin kena besë ky për Zotin, mama mëna se ky do ta bëjnë këtë ditë. Bizneset në zonën e VAUNED-s bijojnë të jenë ndikues jo vetëm në ekonomi, por edhe në punësim të popullatë. Mbështetja do të jetë për Kristian Shkrelin, thanë ata, në mënyrë që të vijojnë punët e nisura mbi gjitha, që koha e presioneve dhe gjëvënjeve të mos kthehet më. Me mul pak taksën e bashkisë, me mul pak taksën e xhebrimit. Unë siguroj dy punëtor tjerë, fos dy punëtor në punë tjerë. Se tim lecëna ndaj, unë fos organizuar në anë tjetër. Gjithçka është krejtë qartë, krejtë pastër, ambientin për taksat, për gjithçka, s'na ka bezis kusht të sa jeni në pushtet. Jena shumë mirë njës. Kurse për para, son 4-20 vjetë që më arru me këtë punë, kry dy jave nuk ishte qajre, pa na ardhë dikush, oj përsen, oj që bë një tjetër. Dhe sukseset, shola, vafdëri. Një bovë zoti, zoti edhe na, se jena i tomë të një mund, për me dalë gritarë. Ti, i shola, me 14 muaj e mrapa, vazhdan me kenë përfaqësuesi bashkisë, drejtani bashkisë VAUNED-s. Falenderojmë kryetarin e arshëm Kristian Shkrelin, është e padiskutueshme fitoria e tij në zonën tonë. Në fjalën e tij, Kristian Shkreli u premtoi bizneseve se menjëherë pas marrjes së mandatit do rishikoj taksat vendore, do të përmirësoj infrastrukturën si dhe do jetë krah tyre në çdo iniciativë. Ajo çfarë premtoi është rishikimi i taksave. Unë mendoj që me vendim këshillit bashkiak, jo u premtoi kë që do të ulim taksën e pastrimit. Gjithashtu dhe të nërtesës, sepse këtu ka biznesmen që kanë me 1000 metra katerore nërtim për investime në infrastrukturë që mi uletësu dhe pune. Mu më interesën e ardhmja bashkisë tonë, sepse unë jetoj këtu me ju nërsh nga kundështarët e mi që të pakten as me jetu nuk jetoj në VAUNED-siç. Ju e dini shumë mirë presione që ja u bëma biznesit. Besoj që tash faktën 4 vjetë që na këna pas drejtimin e bashkisë, nuk e besoj që është bezdis asë njëri për jush nga bashkia. Aja matja e bizneseve për ditë, për presion, jo për 7 metrë, jo për 10 metrë, për me marë votat. Krahas sugjerime dhe mbështetjes në zgjedhjet e 14 maj, takimi u mbyll me premtimin se tryezat e tilla do të jenë në tradit çdo vit në mënyrë që bashkëqeverisja të fokusohet tek biznesi.